Note di quam gergo si eceri pit pror veta fi volta kingis ni pom prosi eceri pit pror veta fi volta kingis ni pom prosi. Ishte pra kjo kënga Oj Han, një këngë e humbur, por e shkëputur nga harresa, nga Antigona Qena. Mërgimi si një plagë e popullit ton, si kur la gjurëm të thela në krimtarin e Muharremit. Si fëmi, vitet e 50-ta, kom pas rastin dy herë të marë pjesë, kur mërgojsh njëzë, shkojsh në mërgim në Turqi, dhe më kujton ata thas të lidhur me sigjima, ato valigje, ato boshqe, kur kretë mahalat dilte të i përcjellin ata që shkojshin dhe ndare në stacion të trenit, qashin ata që shkojshin, qashin ata që i përcjellshin, e mandi mbeti shpia shkret, dera mbyllur me dry, edhe me muj e muaj të tërë pritëshin letra e parë kur vinte ambretën, si mbretën, ku vendosën. Si duket, mërgimi la mbresat thela në Muharremin, kështu që ajë një pjesë të krimtarisë vetë ja kushtoj mërgimit. E bëri shfaqen mërgimtarët, e bëri shfaqen prekogjinajt, e bëri shfaqen shpirtrat, fundja edhe rveheja, e ka për tem mërgimin. Po mbi të gjitha, ishte edhe kënga që ja kushtoj shokut vetë, kënga shokut, e cila për mu gjithmo ka qenë, jo këngë e letë muzikore, po një dramë, një dramë e thellë njerëzore. Dhe sot ne me mburje themi se kishim dhe kemi teatr. Ne kishim dhe kemi këngë të bukura e këngëtar të mirë. Këtë e vërtetojmë sonte në këtë galambrë. Vojzë për ditë shopsim shiqon, shpesh kam dasht me tu afru, u edhe tash guzimi mungon, me dy durt me të përqafu. U edhe tash guzimi mungon, me dy durt me të përqafu. Sonte e kujtojmë këngën e Muharrem Qenës, njërit nga themiluesit e skenës sonë teatrore dhe muzikës argëtuese shqiptare. Lindi në Mitrovic, më 1930, në një familje cilja kontriboj shumë për artin kosovar. Gjimnazin e kreu në Prishtin, ku se shkollën e filmit në Beograd. Muharrem Qena ishte aktor, regjisor, shkrimtar, kantautor, këngëtar. Ishte një artist i gjithanshëm. Krijimet e tij arrinin pjedestalin e artit, duke prezentuar kështu kulturën e vendit tonë në mënyrën më të bukur e më të sofistikuar. I gatshëm gjithmonë fillojnë nga fillimi. Aty ku arti kishte nevojë të mbilli e të lulëzoi. I dhahov artit skenik në Mitrovic, Prishtin, Prizren, Gjilan e Gjakov. Këngën... Aty vetëm jam në jetë, pa ty shtëpia është e shkret. Pos të je, askuj nuk mund t'i qpaqi, as gëzimi, as brengën e shpirtit ti. Ne aktorët e sotëm dëshirojmë të shprehim respektin që kemi ndaj atyre të parëve që trasuan rrugë për ne. Mund thuhet se ishin kora kur për njëri tjetrin kryuesit bëheshin krah shpinë, që ai tjetri të ngrihet sa më lart me talent, cilësi dhe aftësi. Muharrem Qena, në kohën e viteve të 60-ta, këndonte dhe krijonte këngë me një lloj rebelizmi muzikor. Duke dashur t'i tregoj botës se edhe ne në këto anë jemi në hap me kohën dhe dim të krijojmë vlerat vërteta.
Ai do të bëhet idol shtytës dhe gjeneratat e mëvonshme do ta konsiderojnë si një krijues i një stili të veçantë. I pavdekshëm dhe i papërsëritshëm stili Muharrem Çenës. E tillë është edhe kënga Pa ty, që sonte e sjell për bukuri Mira. Kam pas mësues, regjisor, partner në scenë dhe kunat në jetë. I di përmendsh dhe gjitha këngë tua, të cilat u krijuan në kohën e gjeneratës ime. I këndonim këtu, në këtë teatr, me gitarë. Gjitha janë të bukra. Gjitha i du. Për unë e veqoj kangën e shokut. Muarrem. E din sa herë më kapë nostalgia, jam vetëm
përmallohëm, e këndoj kangën e shokut dhe qaj. Mos ma zi për të malle. Vete ke shkru të atil tekstin, edhe di cilit shok ja ke didiku. Edhe unë pëjak në një kangë shoqësime të cilë nuk e kam. Dhe, pëllo krejtë se po frigonë këngëtartë, mos pëjau marë bukën, ma mirë për rinë bukëteme.